Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin qendror informativ në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera do të ndiqni. 19 policë të plagosur nga përplasjet e tifozëve në Tiranë, njëri prej tyre i goditur me thik, lëndohen edhe italian e holandez, dhjetra të shoqëruar. Porti i Durrësit dhe aeroporti i Rinasit përballen me fluksin e tifozëve italian dhe holandez, Tirana shikohet edhe si destinacion turistik. Presidenti Meta dhe ambasadoria Juriki marrin pjesë në konferencën për trafikimin e qenieve njerëzore, shtrëngojnë duart me njëri tjetrin. Arkeologu Avallon Baçe e quan marrëveshjen për Butrintin një aferë 100 milion euro. Menaxhimi i parkut nuk duhet bërë nga të huajt. Do të vijojmë të njihemi më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Tifozët e Romës dhe Feyenoordit u përleshën me njëri tjetrin në zonat më të frekuentuara të Tiranës, madje u përplasën edhe me forcat e policisë që ndërhyjnë për të shpërndarë turmat. Për pasojë 19 efektiv u plagosën, ndërsa u lënduan edhe qytetarë italian dhe holandez. 60 tifozë u shoqëruan në polici pas akteve të dhunës, ndërsa 80 të tjerë u kthyen mbrapsht. Mbrëmjes e martës në Tiranë u shndërrua në një arenë përplasje të ashpra mes tifozëve të Romës dhe atyre holandez. Jo vetëm mes tyre, por përplasje fizike pati edhe me forcat e policisë. Policia shtetit bën me dije se si pasojë dhunës janë plagosur 19 efektiv policie, njëri prej tyre është goditur me thik. Të lënduar kanë mbetur edhe 10 tifoz, mes tyre shqiptar, italian dhe holandez. Si pasojë dhunës së ushtruar nga tifozët e dy skuadrave finaliste, janë plagosur 19 punonjës të policisë së shtetit në krye të detyrës, njëri prej cilëve është plagosur me armë të ftohtë thik, si dhe janë dëmtuar dhe 4 automjete shërbimi të policisë së shtetit. Në qendrat spitalore, gjatë natës së shkuar, janë drejtuar për ndihmë mjekësore 10 shtetas, nga të cilët 5 shtetas shqiptar, 3 italian dhe 2 holandez, të cilët pasi kanë marrë ndihmën mjekësore janë larguar. Metej Dervisha i tha se si pasojë dhunës së ashpër janë shoqëruar 60 tifoz, ndërkohë janë kthyer mbrapsht 80 italian, të njohur si tifoz problematik ultras të Romës. Janë shoqëruar në ambientet e policisë së shtetit 60 shtetas tifoz problematik nga të dy skuadrat, nga të cilët 48 shtetas italian dhe 12 shtetas holandez. Gjithashtu sot në orët e para të mëngjesit janë deportuar nëpërmjet portit të Durrësit 80 tifoz huligan italian, për të cilët përveç largimit tyre do të ndiqen procedurat përkatëse me Federatën Italiane të Futbollit për përjashtimin përgjithmonë nga ambientet sportive dhe do të merren masat e tjera në zbatim të ligjit për sportet. Përplasja ka nisur në rrugën Mustafa Matohiti në një nga zonat më të frekuentuara të Tiranës. Afro 200 tifoz ultras të Feyenoordit përdoren shkopin dhe gur ndaj policisë. Uniformat blu ndërhyjnë, por më pas ata ju drejtuan stadiumit ku ndodheshin tifozët e Romës. Grupi tjetër rival ju drejtua urës së drejtorisë së policisë, ku dhe u përplasën me efektivet. Ndër të tjera përplasje ka patur përpara kryeministrisë te bulevardi Dëshmorët e Kombit. Nuk munguan përplasjet edhe tek drejtoria policisë së Tiranës, pranë rrugës Myslim Shyri, si dhe në një hotel pranë pallatit me shigjeta ku janë akomoduar lojtarët e Feyenoordit. Ndërsa para ditën e sotme, tifozët kanë filluar që të mblidhen në fanzonat e tyre të përcaktuara nga bashkia, ku kanë shijuar muzikë dhe alkol. Situata duket e qetë dhe nuk ka patur përplasje. Mira tifozë të tjerë të Romës dhe Feyenoordit kanë bërritur në Tiranë përmes aeroportit të Rinasit, porteve dhe pikave kufitare të vendit. Ata kanë dënuar aktet e dhunës që u regjistruan mbrëmjen e të martës në rrugët e kryeqytetit mes ultrasve të dy ekipeve dhe policisë. Tremi tifozë roman kanë bërritur në aeroportin Nën Tereza për të ndjekur finalin e madhe të Conference League mes Romës dhe Feyenoord. Edhe tifozët e Feyenoord nuk kanë munguar, por prezenca më e madhe është ajo e qytetarëve italian. Tifozët e Romës janë akomoduar tek amfiteatri i liçenit të Tiranës. Do kush prej nesh ka një autobus që ka në
për ta guiduar edhe do t'i ndajmë si pas tifozerive. Një piesë e fan zonit është ke amfiteatrin, ndërsa piesa tjetër është pak më si për të zona e liçenit, ku ndodhen tifozët e Romës, nuk ka pas për plasje, nuk besoj se do ketë. Më herët, mëngjesin e kësaj të mërkure, qindra tifoz kanë zbarkuar në portin e Durrësit. Sipas burimeve nga kapiteneria e portit, nga 1300 pasagjer që kanë bëritur me 3 tragetet e linjës, afro 700 qenë tifoz verde kuq. Jeto, si, me lo ha regalado la Roma, sono stato... Jemi përndeshjen, kemi ardhur të organizuar, biletën e kemi marrë nga klubi Romës, jam tifoz që i vogël, e kemi ëndërruar. Do shohim si do shkojë ndeshja e më pas uroj të festojmë, uroj të fitojmë. È difficile ma vince la Roma. Abraham. Është e vështirë por fiton Roma. Me dopjet, shënon Abraham 2 gola. Kemi ardhur të organizuar, biletat na i siguroj klubi sepse jemi të abonuar. Tifozët kanë dënuar aktet e dhunës që u regjistruan mbrëmjen e të martës në rrugët e kryeqytetit mes ultrasve të dy ekipeve dhe policisë. Por nga ana tjetër, ata kanë ngritur shqetësimin për rritjen e çmimeve nga hotelet pasi nuk mund të qëndrojnë më gjatë në Shqipëri. Facciamo una grande partita. Bëjmë një lojë të madhe. Kemi 31 vjet që presim. Është një finale. Do ta fitojmë dhe do ta çojmë në shtëpi trofeun. Është e mrekullueshme që finalja po luhet këtu, sepse populli shqiptar është afër, ne e ndjejmë afër. Prandaj do të jetë një ditë e madhe dhe jam i bindur që fiton Roma dhe ju do të festoni me ne. Jemi këtu për të festuar dhe për të parë ndeshjen, jo për të shkatëruar këto qytete të bukura. Shpresojmë të fitojmë sepse kemi bërë shumë rrugë për të ardhur deri këtu. Shpresojmë të mos ketë dhunë, shumë shtrenjt hotelet, 1000 euro, ne nesër do ikim. Për të orientuar tifozët drejt kryeqytetit janë angazhuar efektiv të shumë të policie. Ndërkohë, shumë tifozë të tjerë, holandez, italian, por edhe kosovar, kanë hyrë në territorin shqiptar nga pika kufitare e Murinit. Për Tiranë, për ndeshjen Feyenoord Roma. Jam nga Holanda, erdhëm nga Kosova. Fiton Feyenoord. Sipas të dhënave nga kjo pikë doganore, gjatë orëve të para të ditës kanë hyrë në territorin shqiptar 5094 shtetas të huaj. Shumë prej tifozëve që ndodhen në Tiranë finalen e Conference League po e shfrytëzojnë qëndrimin edhe për të vizituar atraksione turistike. Duke vlerësuar mikpritjen dhe bukuritë natyrore të vendit, ata thonë se Shqipëria është një nga destinacionet që duan ta vizitojnë në të ardhmen. Conference League solli në Tiranë dhe dy francezë, Patrician dhe Mustafain, por kjo nuk është arsyeja e vetme. Vizita në vendin tonë ata po e shfrytëzojnë për disa ditësh për të eksploruar atraksione të ndryshme turistike. Kjo është hera e dytë e çiftit francez në Shqipëri ku po kalon një atmosferë krejt të veçantë në prag të ndeshjes mes Romës dhe Feyenoord. Kemi ardhur për turizëm dentar, për të rregulluar dhëmbët, është shumë interesante. Jemi në pension dhe çdo gjë duket e kompletuar. Po do? Deuxième fois. Është hera e dytë që vim për shërbim dentar, por gjithashtu kemi ardhur këtu sepse ka shumë animacione, koncerte. Përveç se e kanë zgjedhur Shqipërinë si një destinacion për të pushuar, ata ndodhen në Tiranë edhe për turizëm dentar. Do të ndalemi një moment tek ndeshja e Conference League, tek finalja e madhe, por ne do të përfitojmë për të shkuar edhe në vende të tjera, koncerte. Është një fest për të mos u humbur. Quelle place d'Albanie vous avez visité? Cilat vende të Shqipërisë keni vizituar? Kemi vizituar nga pak vende të ndryshme në Tiranë, kemi qenë gjithashtu edhe në një mal që si e quajnë? Oui, voilà. Energjik dhe të bindur për fitoren, tifozët italian dhe holandez kanë mbushur Tiranën. Feyenoord, of course. Of course. Feyenoord do të fitoj patjetër. Është shumë këndshëm këtu. Njerëzit janë shumë të mirë, shumë mikpritës dhe sidomos sonda do të jetë një festë e vërtet, siç ishte mbrëm. Njerëz të mrekullueshëm, festë mrekullueshme. Feyenoord fiton padyshim. Shpresoj të fitoj Roma sonte. Ka një organizim shumë të mirë këtu. Tirana është shumë e këndshme. Qëndrimi në Tiranë gjatë UEFA Conference League 2022, tifozët po e shijojnë në maksimum duke u pozicionuar kryesisht në pedonale dhe në amfiteatrin e liçenit.
Është shumë mirë, të gjithë duken shumë të lumtur. Mbrëm kishte disa trazira, por birra është e mirë, koha është e mirë. Asgjë për t'u ankuar. Më kujtohet të rëmuja nga finalja 30 vite më përpara. Atëherë Tirana ishte një qytet i varfër, por sot situata ka ndryshuar për mirë, ka pafund ndërtesa të reja. Tifozët pranojnë se Tirana është tashmë një destinacion i ri në listën e vendeve që do të vizitojnë në të ardhmen, pasi Shqipëria për to ofron shumë fal bukurive natyrore si dhe mikpritjes. Ashtu si që dhe ishte paralajmëruar nga autoritetet, rrugët e Tiranës u boshatisën këtë të mërkurë. Blokimi i akseve kryesore për automjetet bëri që njerëzit të përdornin transportin urban ose bicikletat. Blokimi i rrugëve në Tiranë për shkak të finales të Conference League ka detyruar qytetarët të lëvizin në këmbë me bicikleta apo me skutera. Unaza e Madhe dhe rruga e Elbasanit ishin të hapura për lëvizje, ndërkohë që në akset e tjera rrugore kjo gjë nuk është mundur vetëm në raste autorizimesh. Masat e marra për UEFA Conference League 2022 qytetarët i konsiderojnë normale dhe jo strikte. Është normale sepse në të gjithë botën ku ndodhin fenomene të tilla janë këto janë evente të ralla. Nuk më duken ai shumë masa strikte mua. Ndoshta un kam bëj rrugë në këmbë dhe se ndjej. Që je njerëz se jesin sot me biçikletë ose me këmbë, u me këmbë erdha nga frigoriferi këtu. Qetësie. Sipas qytetarëve, finalja mes Romës dhe Feyenoord është një mundësi e mirë për të përmirësuar imazhin e vendit. Për herë të parë, domethënë po përqafojmë Evropën këtu në Tiranë. Në fushën e sportit, që është një ndër fushat më të lira të njerëzit, dhe hapet rruga për aspekte tjera që Evropës ne mund t'i themi ja kush jemi. Këtu kemi edhe një fitim të madh edhe ekonomik. Plus edhe anë morale që ne shohim se ardhmja turistit bie edhe kulturën. Përdorues të transportit urban shprehen se sot ka pasur më pak fluks dhe se bllokimi i rrugëve nuk ka krijuar probleme. Bora rrugën me Unazën ishte goxha, nuk ishte ngarkesë. Po mba që këtu tani fillojnë lëvizjen të gjithë autobusët urban, nuk ka pas ngarkesë. Për situatën që është normale transportit. Është një problem s'ka pas transportit. 25 maj u shpall ditë pushimi për të gjithë administratën e qarkut Tiranë në mënyrë që të shmanget çdo incident i mundshëm gjatë eventit futbollistik. Kryeministri Rama kërkoi që NATO të ndërtojë edhe një bazë detare në Shqipëri, ai tha se kjo nismë i shërben stabilitetit dhe sigurisë në këto kohë mjaft të rrezikshme. Pas bazës ushtarake të NATO-s në Kosovë, qeveria synon që alianca të ketë edhe një bazë detare në vendin tonë. Kërkesën e parashtroi për herë të parë kryeministri Edi Rama, teksa nderoi me medaljen Ylli i Madh i Mirënjohjes Publike, generalin Todd Daniel Walters. Nesër do të kemi mundësi t'i tregojmë disa prej ideve dhe në këto kohë mjaft specifike, mjaft të rrezikshme. Besoj se ai përsëri do të konsideroj. Ndoshta nuk është ide e keqe për të pasur një bazë detare të fjalës së fundit të NATO-s në Shqipëri. Në takon ne që t'i paraqesim projektin atij dhe t'i tregojmë atë për çka kemi punuar. Dhe ndoshta pastaj ai, sërish, që shpreh fillimi, do të jetë avokati dhe mbështetësi i kësaj ideje. Si një prej mbështetësve më të fortë që NATO të kishte bazën e saj ushtarake në Kosovë, Edi Rama zgjodhi t'ia propozoi të parit këtë si ide generalit Walters. Forcat armatosura shqiptare kur nuk do të harrojnë se ishte, pikë së pari, generali Walters që qysh prej ditës së parë mbështeti transformimin e bazës ajrore të Kosovës në një bazë taktike të NATO-s, e gjithashtu për të avokatuar qysh prej ditës së parë e për të përkrahur mbështetur Shqipërinë si një prej vendeve pritëse të serisë së stërvitjes Defender Europe. Kjo kërkesë e qeverisë shqiptare vjen në kohën kur konflikti ushtarak vijon në Ukrainë, ndërsa kryeministri Rama përsëri se Shqipëria është e pozicionuar krah aleancës për të luftuar çdo forcë që kërcënon të ardhmen. Presidenti Ilir Meta dhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara Yuri Kim u takuan për herë të parë pas një viti. Ata shtrënguan duart, duke lënë pas sulme dhe akuzat e forta, të lëshuara më herët ndaj njëri tjetrit. Kreu i shtetit dhe diplomati amerikane morën pjesë në konferencën për trafikimin e qenieve njerëzore në Ballkan. Sfidat kundër trafikimit të qenieve njerëzore kanë bashkuar për herë të parë pas një viti. Presidenti i Republikës Ilir Meta e ambasadorin amerikan në Tiranë Yuri Kim.
Diplomati amerikanë gjatë forumit për trafikimin e qenieve njerëzore në Ballkan vuri në dukje se Shqipëria ka ende shumë për të bërë në luftë kundër këtij fenomeni. Jam besim plot që Shqipëria me partneret e saj është përkushtuar të përballet me plagën e trafikimit. Vlerësoj që Shqipëria ka ndërmarr hapa për dënimin e të dyshuarve për trafikim, por duhet të shohim më shumë për këtë. Dy presidentët shqiptar, Vjosa Osmani dhe Ilir Meta, vënë në dukje sfidat që ka Prishtina dhe Tirana zyrtare në luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore, duke theksuar nevojën për antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Ti thuash jo Kosovës në Interpol. Ti thuash jo Kosovës në Këshillin e Evropës, do të thotë ti thuash jo luftimit të trafikimit të qenieve njerëzore. Vetë kreu i shtetit Meta ka preferuar të shmangë komentet për marrëdhënien me ambasadorin amerikanë në Tiranë, Yuri Kim, duke u fokusuar tek betejë kundër trafikut të qenieve njerëzore. Shikoj asnjë problem në këtë drejtim përveç forcimit në teshën, bashkëpunimit gjithëve kundër jo vetëm trafikut qenie njerëzore, që është një problem tepër serioz, edhe që vendyne përjeton shumë për shkak të numrit në rritje të largimit të qytetarëve tanë, sidomos të rinjve. Ky forum shënoi takimin e parë mes kryetarit të shtetit shqiptar Meta e diplomatës amerikane në Tiranë Yuri Kim, pas akuzave të forta të Ilir Metës kundër ambasadores në prag të zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit 2021. Menaxhimi i Butrintit nga një fondacion amerikan, sipas arkeologut Apollon Baç, është një biznes i pastër në favor të privatit. Ai shpjegon se marrëveshjet të tilla janë antiligjore dhe do të goditen në gjykat. Ish drejtuesi i monumenteve të kulturës Apollon Baç ka denoncuar marrëveshjen e menaxhimit të qytetit antik të Butrintit si një praktikë të panjohur më parë. Sipas tij, autoritetet në Greqi apo Itali nuk ndjekin një praktikë të tillë as për Koloseun dhe as për Akropolin. Kjo është pa njohur në çdo vend, në dëftemi një rast tjetër në botë, një rast të tillë. Ne, më sa duket, dikur spikëm bukertët, e si po spikin këto ligjet e këtilla. Por tek sa qeveria ka ngulë se menaxhimi nuk ka qëllime biznesi, arkeologu thotë se kjo është një aferë gati 100 milion euro në 10 vite, dhe ky është një aktivitet i mirëfill tregtar. Ta janë OF e pastër. Me qenë se sot Butrinti jetë 2 milion, 2.1 milion, edhe me ndohet që në perspektiv të jetë diku ke 8 milion, 9 milion në vit. Atëve në kryet të 10 vjetëve, kjo është 100 milion. Edhe një aferë, 100 milion qofte për një OEQ, është një sifër boll e madhe. Ish kryeu monumenteve shtonë se është krijuar aleanca për mbrojtjen e Butrintit dhe se kjo aleancë do të ndjekë çdo rrugë ligjore për të kundështuar marrëveshjen e miratuar në kuvend. E ne do të ndjekim në gjithë të rrugët e mundshme, do të gjithë gjysorë të këneve dhe deri në gjykatën kushtetuese, me i komos me UNESCO, me gjithë ambasadat e këtë tjere. Baçë nënvizon se është e patolerueshme që historinë e një vendi ta shkruajnë të tjerët. Por në kujtën një herë, kush e qytetit më i bukur absolutisht Butrintit, mjera i popull që historinë e ti e shkruajnë tjerë. Flakët përfshin një apartament në katin e tretë të një pallati në Shkodër duke plagosur një grua të moshuar, ajo jetonte vetme në shtëpi dhe u përpoqti shpëtonte zjarrit duke qëndruar në balkon. Një apartament në katin e fundit të një pallati tre katësh në Shkodër u dogj gjatë orëve të vona të natës. Flakët u përhapun me shpejtësi në të gjithë banesën, ndërsa e moshuara që jetonte vetme doli në balkon. 79 vjeçaria qëndroi atje për rreth një orë pasi forcat zjarfikse, siç shihet edhe nga pamjet, e patën të pamundur neutralizimin e flakëve. Si pasojë e moshuara pësoi djegje në pjesë të ndryshme të trupit. Këto janë momentet kur ajo dërgohet me urgjencë drejt spitalit. Pavarësisht ndihmës mjekësore, bluzat e bardha thanë se 79 vjeçaria ndodhet në gjendje të rëndë për jetën. Ngjarja ndodhi në zonën e njohur si ish kryqëzimi i degës së brendshme në lagjen Ndocmazi dhe nga flakët u shkaktua panikë edhe tek fqinjet, të cilët dolën me shpejtësi jashtë. Shkak për këtë zjarr dyshohet se u bë një shkëndijë elektrike.
Ujrat e lumit drin në Lezhë janë mbuluar nga peshë të ngordhur. Fenomeni është konstatuar që prej pasdites së të martës, ku peshë të llojeve të ndryshëm kanë dalë në sipërfaqen e ujit. Ende nuk dihet se çfarë ka shkaktuar ngordhjen e tyre. Ndërkohë, autoritetet kanë nisur verifikimet në terren, ku kanë marrë mostra të peshëve dhe të ujit për t'i analizuar në laborator. 16 konkurrentë të Gjeniu të vogël u kualifikuan për të vijuar rrugëtimin drejt finales së madhe. Mbrëmja e së martës u shoqërua me emocione në ekranin e Vision Plus, teksa fëmijët kënduan këngët e emrave më të mëdhenj të muzikës. Një tjetër mbrëmje plot emocione e spektaklit Gjeniu i vogël u mbyll të martën në ekranin e Vision Plus. Talentet e veqel interpretuan për para juris një repertor të gjerë, duke cilë sërish në sken këngët e emrave më të njohur të muzikës. Në fakt, zgjur gjeta një këngë, gjeta bëja dhe një goditje. Për pjesën e parë nuk isha dhe aq shumë e sigurt, po në të dytën shpërtheva aq shumë. Herën e parë kam qenë me Celine Dion, këtë herë me Lara Fabian. Ato janë të dyja legjenda. Teksa po afrohet finalja dhe ethet e garës bëhen më të forta, juria e ka edhe më të vështirë të bëjë zgjedhjen mes konkurrentëve. Jam shumë e lumtur me komentet që mora, ishin shumë mirë dhe jam shumë e lumtur, nuk do shtoj asgjë tjetër përveç kësaj. Juria më tha shumë mirë në përgjithësi, Olta shumë bukur, Boj keni shumë bukur. Rozana më tha shumë bukur, vetëm se gjatë gjadi, çka? Në vlerësojnë komentin e ti. Ishin duke më thënë disa gjëra që nuk i bëra në sken, por që herën tjetër unë do japë më të mirën ti me që ata të ditën. Për me Kate. Në natën e 11 interpretuan 17 fëmijë, nga të cilët 15 për tyre u zgjodhën për të vijuar konkurimin, ndërsa dy vajzat, Olgerta dhe Bletisa, kaluan në një përballje të drejtë për drejtë. Sfidë e cila sipas votave të 4 anëtarëve të jurisë eliminoi Olgertën. Për të mos humbur spektaklin që dhuruan talentet e Gjeniut, ata ju lënë sërish takim të martën e ardhshme në orën 21 vetëm në ekranin e Vision Plus. Këtu kemi përfunduar me lajmet, u ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.